Në nisje të sesionit të ri parlamentar, presidenti Bujar Nishani ka inkurajuar deputetët që të bashkëpunojnë për realizimin e reformave. Duke kujtuar se në 100 vjetorin e pavarësisë, shqiptarët presin një hap pozitiv në rrugëtimin drejt bashkimit evropian, ai thekson rolin që ka heqja e imunitetit në këtë drejtim. Kreu i shtetit ka theksuar rëndësinë e angazhimit të të gjithë deputetëve për heqjen apo kufizimin e imunitetit si një kontribut për vendosjen e një standardi politik dhe ligjor të nevojshëm për një shoqëri dhe një vend që aspiron vlerat europiane të shtetit ligjor dhe të së drejtës. Kreu i shtetit i ka bërë thirrje ligjvënësve që të ngrenë interesat kombëtare mbi ato personale dhe të votojnë për barazinë përpara ligjit. Unë jam shpresë plot se si përfaqësues të forcave politike, ju do të gjeni kurajën dhe mençurinë për të ngritur mbi interesat politike partijake dhe do të arrini konsensusin e nevojshëm për çështje me interes kombëtar dhe në interes të qytetarëve tan. Shprehet kreu i shtetit në mesazhin e tij drejtuar kuvendit me rastin e rifillimit të punimeve.